Situata e komunikimit dhe marrëdhënieve midis presidentit dhe qeverisë në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe marrëdhënieve jashtëkryesisht që ka të bëjë me Ministrinë e Jashtme është jo korrekte. Në disa raste po sjell shqetësime të cilat kanë të bëjnë me imazhin e shtetit. Ju e dini që Shqipëria ka presidencën e radhës së iniciativës së bashkëpunimit të Europës juglindore, një presidencë që e morëm nga Rumania vitin e shkuar dhe kemi deri në mesin e këtij viti, pra deri në përfundim të 6 muajorit të parë. Është traditë që në përfundim të presidencës dorëzohet kjo presidencë tek vendi pasardhës, që në këtë rast është Bullgaria që do të marrë presidencën në fillimin e muajit qershor, dhe kjo bëhet përmes një samiti të kryetarëve të shteteve në traditën e kësaj nisme. Për herë të parë në këtë traditë, në mënyrë krejt pa argumentuar dhe pa pritur, informohen, jo madje në mënyrë zyrtare fillimisht, që qeveria shqiptare ka vendosur që të mos ketë më samit të presidentëve, të kryetarëve të shteteve, por të ketë një samit të kryeministrave. Në mënyrë rastësore mora vesh që isha i ftuar nga komuniteti i arbëreshëve në Itali, dhe kjo ftesë për të sjellë nga ambasada jonë në Rom, në Ministrinë e Jashtme, ishte e bllokuar atje dhe presidenti nuk kishte asnjë informacion dhe këtë e ka marrë pas një takimi krejt rastësishëm me ambasadorin ton në Rom, zotin Ceka. Dhe ishte pa justifikuar që presidenti të mos kthej përgjigjen e kohë që presidenti nuk ka informacion. Besoj që këto janë probleme serioze.